Një tjetër pjesë e historisë së atyre viteve është ajo që ka të bëjë me ushtarët italianë që mbetën në Shqipëri kur në Shqipëri mbërritën nazistët. Ishin gati 25.000, u shpëtuan nga shqiptarët. Forse darò Ndoshta cibo a quelli che mangiano polemica. do të ushqej në një farë mënyre të gjithë ata që i duan fort polemikën, por më duhet të them që italianët nuk janë diciamo parë kur dhe as krahasuar si armiqt të mirëfillt, dhe është i vërtet fakti që në kohën e kapitullimit salvati dai të gjithë italianët, të gjithë ushtarët italianë u shpëtuan nga shqiptarët. Dhe historia ka një lidhje fantastike me një moment mes një babai dhe një djali. Ishte një oficer italian, ishte një oficer i lartë italian, i cili humbi jetën në Shqipëri në atë kohë, dhe shqiptarët e varrosën atë me nderimet më të mëdha. Djali i tij, oficeri i ushtrisë italiane, në vitin 1991, u bë personi kyç për organizimin e misionit Arcobaleno, misioni që Italia ndërmori për t'i ardhur në ndihmë Shqipërisë në një fazë vështirësie të jashtëzakonshme pas daljes së Shqipërisë nga komunizmi, por përpara se drita e lirisë dhe e demokracisë të shihej.